Ministria e Shëndetësisë ju bën apel qytetarëve të zbatojnë rregullat për parandalimin e Covid-19, të vendosin maskën mbrojtëse në çdo ambient jashtë shtëpisë, të shmangin grumbullime, të ruajnë distancimin fizik, të kujdesen për higjienën vetjake dhe raportojnë vetizolimet kur dyshohet se njerëzit janë të prekur nga Covid-19. Vetëm kështu mund të frenohet përhapja e mëtejshme e këtij virusi vdekjeprurës.